votoi një projekt rezolucion, në fakt është e dyta, nëse marrim parasysh edhe ato që bëri për qeshorit, duke e cilësuar nul dekretin e presidentit të Republikës. Cili është komenti juaj për këtë formë të re apo këtë kundërshtim që ka marrë parlamenti? Dhe e dyta, parlamenti nuk ka parlament. Ka një streh të disa kriminalëve që me ligjin e dekriminalizimit duhet ishin larguar. Ka një streh të disa personave që nuk e dim pse janë aty, po e din se kush i ka çuar. Ka një dosje që duhet ishte hetuar, por që prokuroria kapur politikisht në Edi Rama nuk e ka hetuar. Dhe ka disa pseudo-parlamentarë që janë aty për të gënjur vetveten, se zgënjejnë dot as familjen e tyre, e jo më të gënjejnë shqiptarët. Prandaj e kam thënë dhe duhet ta përsërisë çdo akt i këtij pseudo-institucioni. Për ne është i pavlefshëm, është nul.